I ka dhënë udhëzimet që të thritet Ilir Meta tek SPAK-u, janë dhënë nga kongresi partisë dhe unë nuk pengoj askëndë që të marrë udhëzime nga partia, por Ilir Meta është ai që e kanë njohur dhe që njohin dhe da njohin gjithmonë qytetarët shqiptar. Është një çështje që është përsëritur, është përsëritur shumë herë në publik, edhe që reaktivizohet sa herë rilindja është në krizë. Zoti Meta, ju funi një firme që mund të çojnë arrestimin tuaj për këtë çështje? Pa mas, ma, hajde. Zoti Meta, ju... Ishte në mënyrë të shkurtuar deklarata e kreut të partisë së Lirisë. Zonja Imeraj, rikthehet çështja Çezdia, por ajo që në fakt qytetarët po shohin se zyrtar të lartë të pushtetshëm politikës shqiptare po japin llogari, po them, po dëshmojnë për ato që ka ndodhur dhe ato që ndodh në jetën politike. Ju si e pat si zhvillim së pari, si qytetar dhe më pas si ish prokuror? Jo, në fakt, si qytetar, do shprehem shumë thjesht. Prokuroria gjithmonë ka qenë në funksion. Zyrtar të lartë, duke përfshirë dhe zotin Meta, është thirrur dhe është marrë në pyetje disa herë në organet e prokurorisë, për çështje të ndryshme, qoftë se s'po hy tani ti kujtoj me raste. Pra fakti i marrjes në pyetje të personave në cilësinë e deklaruesve nuk është një fakt që ne duhet i gëzojmë dhe të brorasim për reformën drejtësi. Në rangun e pritshmërisë si qytetar. Ndërsa në rangun e juristit, duhet i referohemi çështjes në fjalë. Nuk dim me detaje ato çfarë prokuroria e posaçme ka element të rinj, të pazbuluar më përpara, për të cilat është e nevojshme të kryen hetime të tjera, apo ka është zgjeruar rrethi personave të cilët për të cilët mund të kenë dyshime që mund ke një afer, le të themi, se nuk dim se si t'ja vëmë emrin edhe për shkak të faktit se nuk dim se cilat janë veprat penale për të cilat prokuroria e ka regjistruar këtë procedim penal. Pra e ka regjistruar për korrupsion, e ka regjistruar për shpërdorim detyre, e ka regjistruar për pastrim parash, pra nuk dim këtë element, dhe duke mos ditur këtë element, jemi shumë të cunguar në ato çfarë mund të flasim si jurist. Ndërsa për pjesën e marrjes në pyetje të personave që të cilët janë zyrtar apo ish zyrtar të lartë, unë nuk e shoh me shumë emocionalitet as si ndonjë arritje të madhe. Nuk e hy periudhave kohore se kur ata thirren. Në prokurorinë në prokurorinë është të pushtetshëm detyrohen. Ndoshta mua personalisht nuk më bën përshtypje sepse që nga nuk di të zi të përmend me emra, por që nga i parë deri te fundi kam patur të thirrur dhe nuk ka patur ndonjë problematik për të thirrur. Më thuaj sa emra, se un kam mbi 25 vjet në gazetari. Zoti Meta, Zoti Meta kur është thirrur përveç çështjes së bllokut? Zoti Meta, me sa un mbaj mend të jetë thirrur në prokurorinë e krimeve të rënda diku në 2016-ën ose 2000, nuk di të referoj datat. Për këtë çështje. Jo për këtë çështje, nuk e di sepse se ka patur prokuroria e krimeve të rënda. Zoti Berisha, kur është thirrur? Zoti Berisha ka ngjitur shkallët e prokurorisë disa herë. E fundit ishte rasti 8 janari që është thirrur nga prokuroria e Tiranës. Po jo, pra po është, po flasim për epokën e re. Po jo, pra po dëgjoj, po flasim pas 2016-ës. Dëgjoj, ne duhet të kalojmë. Më falë, Zoti Hoxha. Tema është pas 2016-ës, fillimit të reformës të drejtësi dhe para. Kjo Zoti është Hoxha, tema. Dëgjo, atëherë, ne du të kalojmë të fazën, që nuk është më një bombe madhe për qytetarët, që emra të tillë të kalojnë shkallët e prokurorëve. Jo, as diskutojmë. Jo, të kalojnë, po dhe mjambet llogari për parkur. Normalisht, sepse nuk bëhet fjalë për zhvillimin e hetimeve. Pra ka nisur një procedurë hetimore dhe janë thirrur persona për të marrë në pyetje. Megjithatë, unë këtë nuk dua ta lidh fare me reformën drejtësi. S'kam pse ta lidh, sepse siç e thash më herët, shkallët e prokurorisë këta lloj individësh i kanë gjetur dhe më përpara. Pra janë marrë në pyetje dhe ka qenë vullneti i secilit prokuror që ka patur çështjen nëse do t'i thërriste apo jo. Dhe unë nuk di ndonjë rast me reformën drejtësi. Jo, nuk e lidh, se s'kam pse ta lidh, domethënë është një situatë, nuk e di, ndoshta zoti Visha më korrigjon në këtë pjesë. Mund të ketë rastisur, të ketë qenë avokat i personave të tillë, të cilët janë thirrur në shkallë. Tani me sa di unë, ne jemi gazetar. Po. Edi Rama, Ilir Meta dhe Sali Berisha asnjëherë nuk kanë shkuar në prokurori për një çështje tamam. Më thoni, më thoni. Afere korrupsioni. Po, afere korrupsioni. Nuk kanë shkuar. Më thuaj avokat. Mi thuaj pra. Edhe një herë. Po dakor, pra mi thuaj. Na e përditëso. Mi thuaj. Zoti Berisha, zoti Meta, sa herë janë thëritur, qoftë. Po më thuaj pra konkretisht. Thank you.